ndal pak te pjesa e, le të themi, influencer vibes. Boteri për mu. Boteri për ty, po qa të shtyni më konë ma open me audiencën? Unë edhe ty, kur jena kur në bashkë, thash, "This is so beautiful që e të bu", se nuk ka që si influencer the way you do it, a din? Që Thank you. të bën ma unique from other people. Ke di sakt çka u konë, veç e di se unë e kam, unë vazhdimisht shkoj te një psikolog, e kam çdo javë, një herë në javë shkoj në seancë, edhe e shijoj tepër shumë, punoj me veten shumë. Edhe kena fol për ekspozimin tam viteve të fundit pak ma shumë në publik. Unë gjithmonë kam pas qatë me konë njëri pak ma privat, po njerëz kanë qenë kurioz për jetën tam, çka po bëhet, edhe mandej diqysh, nëse jeni kurioz, po du me pas ju verzionin tam. Po, du me pas ju ju çka verzionin- ju doni me Jo kriju. çka ju po do. It's okay, kitë më me pas mendimin e ju, po hajde let me have an input.